Bravo, bravo, se më ke patur dhe ditë lindjen. Më bësh edhe 100. Shumë falemderit. U rrite, u poqe, dhe? Dhe nga Top Channel, dorë poqe. Nga fiksi ta shumë dorë në poqe. Në fakt, është ndryshe kjo, po s'ka rëndësi, të falenderoj, falenderoj shumë, po si se më tha dikush, u bësh edhe 25. Pse edhe 25? Po edhe 100 i bimu plak, pra, dhe kupton? Edhe 100 të tjera, pra? A, dhe 100 tjera? Po, kësaj 50 qës që ke, shtoj edhe 100 të tjera. I bimi e tu sa Shqiponja, mu i gjemi, po nuk e kemi ta kapi. Do mërzitesh, që do bësh? Mi mbrëma mi që të nderuar, mi mbrëma mi si u gjetëm në këtë të hënë të brisht, le themi. Pse të brisht? Po se është si koha, do më thënë që është shku si me re, do më thënë. Vajza, mirë mbrëma, vajza. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Mirë mbrëma, Tamarsha. Si ja kalu të fundjavën, mirë ja kalu të fundjavën, nuk duham ta dim fare, si e keni kalu fundjavën. E rëndësishme është që Juli ka festuar njerë. Po, festova 23 vjetorin, Gjemi, falemderit shumë. Edhe për atë makinën dhurat që më bërë, falemderit shumë. Të qeju, a? Me atë erda sot në punë, me atë erda sot në punë. E ke me letra? Me letra, si që më dhe ti, moj, si që më dhe ti. Nuk është e vjetër, do më thënë. Si që më dhe ti, moj, si që më dhe ti. Gjithë si, Gjemi, unë këtë javë kam kuptuar që këj vënd ka trima, moj, trima. Këj vënd ka njerës të guximshëm dhe jam i lumtur për këtë gjë. Kush të foli për mua? Jo për ty, moj, jo, për të shnet ti, moj. Po të shnet ti, moj, ti. Ti ke frikë të flasësh, moj, njerë. Po flasë për një person që në asamblen e partisë tuaj mëm, partisë tëndër. Sa qefe kam kur nashe, në ndjek këshu, me vëmëndje. Nuk i humbet asë një sekuencë. O, ju ndjekim, moj, për ditë, gjdo ditë ju ndjekim. Banë shënime. Tek partia jote, tek partia specialistave, jo, socialistave, si që kanë thënë, pra, është quar dikush atje, një burë me rëtë fort, dhe i ka ndërprerë fjallën liderit tuaj suprem, Edvin von Rama i III. Ja ndërpruj fjallë, a i po flisë Edi Rama si që ka Edi Rama. Edi Rama dhe gjo këtu i ta. Mbeti Edi Rama. Rofë sa ma leton a i ta. Qa pura ka? Qar pura shka. Unë prisë e ka ndojnë grove e bëri këj burë. Po, ti i ta. Më falë se nuk e kam parë, se dhja me ta kësë përgjigje. Ka bura sot Shqipria. Këta në japin kurajo që Shqipria do bëhet. Pa tira. E? Po le? Kur dhe? Po dërëve e dirama, sa e ka shullë zoti, sa sot e i burri për lënë. Ti do e ndërprisje do të diramën? Unë? Ua... Që ti thoshe ato fjallë? Po ato fjallë, ne. Ato do i thoshe edhe ti? Rama Danoq. Aaa... Apo sështë edhe i gjatë. A pëse Danoq të din gjatë? E, Shqiprin e fu... E ka njohë gjithë me gjithë botën e... Ka sa të tush kromerë. Po, edhe jam mund tjetë. Mirë i ka thonë, rrështë sa moletona që të në vdesish ne. Në misë që ta ma shpetë, se të bësë ne pensionizve. Mire ka bërëj. Ka bërë shumë mire. Dhe ti du ta bëje? Dhe ti du ta bëje? Në shdo shqiptar dhe e bëje. Qiko Edi Rama, të ndërpresit? Në shdo shqiptar dhe e bëje. Nga Lenija më the. Se Edi Rama është kreu i këti shteti, do mbetet kreu i këti shteti. Nga Lenija më the. Po, nga Lenija. Grëmë shaku. Që ju mirë ka thënë? Mirë ka thënë, bashkë duhet. Ajo është duhetisë. E ti ndërpresë është fjallë? Pensionet në i rritir 4-5.000 lek. Gjitha gjonët i ka bo. Tironën e ka bo lullë, shisa turista ka. Ku më qëllojnë mua këta njerës, ova? Ku i gjejë, ozime, cikur i zgjetë me pikatore? Kjo realiteti. Në ishtoj 4.000 lek pensionet. Edhe ja ove ti të shti? Jo futon 4.000 lek 5 kafe. Sa malet ju pa qemi ju. Mërë e uje. Vashdo. Si të vazhdoj? Po vazhdo pra pi kafe të... Sa im në ishtoj 20.000 lek, jo me 4.000 lek në ishtoj vjetra. Vjetra. Vjetat vjeta, po si jam më të vjetra kër i merë fund në gjepë ato. Êshtë i pësësaj. Aj që e ka thëmë. Êshtë hajdut, kësë që i ka thënë kriminist, është hajdut. Mund t'je dhe porësi i këtia, që u dhe thuaj ka? Po, i ka vanë 20.000 lekë kriminist i këtia dhe i ka... A kjo do jetë. Po. Kjo do jetë. Po. S'ma kështë dhe njerit deri mësë. Alo? Alo, trauma? Ju ka ardhë një njërë? A i buri që foli, ku është?
Po të shkelë, të shkelë, dhe gjallë është, nuk e gjenë gjë, mërë. Si më gjallë i kanë tërpërë fjallin lideri suprem? E, ti akoma të kanë gjenë filmin kohën tënde, kur të këtusnim. Ma e vazhdo, ta vazhdojnë në të kohë. Fjalla sa një berin Shqipërin e të kur, mos u bëni budalej, se Shqipërin e fjalla sa një berin shkur. Ore ke shumë mirë, po të themë. Sali Berishës nuk i ndërprin e fjala, po e dirë, se e Sali Berisha dhe ta thotë, mos më ndërprej fjallën. Po pra? Kurse kësë ta thotë, ti po e ndërprejve? Jo, asë gjë fare, pasaj, në më të të ti thuash të rosh sa malet, po pra, po, ja shko gjaurim. Po pra, që ta shpjegojnë, ja pas ka ndërprejrë, se i pas ka thënë një minutë, të rofsh sa malet, të rofsh sa malet, o e dirë rama, të rofsh të... O marsh nga ditë e gjemit i shala, se nga të mija të skep se merë. Ka ku t'ja jep ditët kë, ka, diku që ka nevoj. O, zot, ja, këtë urim do t'kisha bërën të i vërdit lindja. E, qa të më shë bërë? Na rosh edhe ti sa malet, mërë jën deda. Duhet me qëras më i gjepë për ditë lindje. E pra, sa do t'pysja, thën një dite, një thën një për ditë lindje. Sa e bleve këte? Ja, ta shokin, kam bler makinën të shikë, që të blejme? Shpret nga një bot ku i mashtruar i turpërohet më shumë se mashtruesi, ka të ndritëroa golli i madhi. I mashtruar i turpërohet më shumë se mashtrusi. Kemi 13 vjet që i mashtruohet me mojti modër, është e vërtet. Po, po, 13. Kemi 30 vjet, 30, Juli. E drejt, më e drejt, po të shikë atë s'ma nëzëgoja të theme, diti që s'ma nëzëgoja të theme. Po, si pra s'ta nëzëgoja, 30 vjet që mashtruohet. Moj, s'ma nëzë, thash goja të shi, më vjen keq, për këto 13 ma nëzëgoja, pastaj, ka dhe gjë. Kur gënjente mashtronte aji, ishte ndryshe, e besonim, qanim, malëngjeshim, o, zotë, sa bukur i thoshte. Kam përshime që do qashte. Mashtron këtë tjetri, i këmonë, si këmonë. Shkëmë felicitet në sa të marin qik vetën, Juli. Për çdo problem ose informacion tuaj, Pixpare ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 0619-33-33-313. Telefononi dhe mesazhi juaj zanor i lënë sekretarin tonë do të ndiqet nga gazetarët e Pixpare. Bravo, vajza! Tik-tik-tok, sa bukur edhe... Tik-tik saj këngës? Tik-tok. Êshtë lodhër shumë aji që e ka shkruar. Toka tik-tik-tik-tok. Tik-tik-tok. Me që ka fjallë, e hape tik-tok unë ti? Po, unë e kam një tik-tok. Vetëm me emrin tim dhe kaq, nuk di më ta përdor. Po më do hapë, a keni TikTok ju vajza? TikTok? TikTok? TikTok, gjithë TikTok. Tani do ta bëj video dhe do ta hedh në TikTok. Ja, edhe shefi jot ka TikTok. Shefi jot ka TikTok. Vetëm mos kam TikTok. Shefi jot e shefi, me gjithë shefat kanë, edhe Erion Velia i ka TikTok. Punon më në TikTok. Po punon TikTok ama, punon. Megjithatë TikToku të dashur miq, është bërë, si më thën, po themi një burim frymëzimi, burim dashurie. Tash do ti bësh reklam TikTokut se s'po marrësh. Nuk e hap, mos u lodh. Jo, mos e hap ti, po un do paraqes sot një temë shumë interesante këtu u xhemi që burimin e kanë TikTok. Pra është bërë TikToku një zyrë martesash, po themi. Ah, si Tinder. Po, po si çfarë? Tinder, janë këto aplikacione. Po, po pse ku mendon ti që e kam një urtim se? Kërkojeni xhemin në Tinder. Mirë, mirë. Dal aty mami që ruan sekret. Jam një mami që duruaj sekretin. Vazhdojmë. TikToku tani, miq, na është kthyer në një zyrë martesash. Një zonjë nga Bilishti ka të njohur në TikTok, në atë rrjetin social që ti se ke hapur akoma, të dashurin e saj 8 vite më të ri. Sa mirë. Po dashuria nuk një moshë, dashuria është një numër këpucë. Dashuria është një numër këpucë? Po. Qa përshem? Dhe me thonë, në kam dashurin 23-i? Shalara, sa ke dashurin ti? 37, apo vesh dhe 23. Por shërbimi social e ka konstatuar këtë burrin, pra këtë të dashurin e kësaj, si të papërshtatshëm për të mbajtur fëmijë. Ah, okay. Dhe ka ndërhyrë, besoj, shërbimi social, pa tjetër, se ka ndërhyrë në kohë. Ka ndërhyrë, po edhe s'ka ndërhyrë dhe ashtu si që duhet. Ta ndjekim kronikën dhe ta shpjegoj pastaj. Për momentin e doja vetëm, pasaj mora bashkëshortën ti me lindita taren. E quan bashkëshortë se jeni martuar, jeni celebruar? Jo, si jemi akoma, për arsye se nuk është bërë ajo divorci. Ndjenja të njajta për njëri tjetër, dhe ndjemi mirë të lumtur, si ajo dhe unë. Po jetojnë edhe 3 fëmijë të linditës?
Si është marrëdhënia juaj me ta? Unë kam respektuar si kur tishi ja, baba i tyre biologjik. Punonjësit sociale kanë marrë një vendim për t'i larguar fëmijët nga këtu. A ju kanë sqaruar si përse? Mua s'kanë dhënë asnjë sqarim, thjesht më kanë thënë këta që unë mos të bashkëjetoj me Melinditën. Ku jeni njohur? Në TikTok. Kur je takuar për herë të parë me Melinditën? Ditën që ka ardhur këtu, në 14 gusht. Po fëmijët, sa kohë ka qenë këtu? Në datën 24, kur janë njoftuar në bashkia e Bilishtit, ka vajtur zonja i ka marrë dhe i ka sjellë këtu. Se jetonin me të jati. Dhe sipas informacioneve po prap që ne kemi marrë, e shkuara juaj pengon që këta fëmijë të jetojnë me ju. Çka ka ndodhur në shkuarën tuaj? Si arsye ata erdhën në gjetën objektin të pandar, siç i patë ju ndarjet. Është kjo kryesoria tha se s'mund të flesh tani një dhomë me bashkëshortën tënde tha në mes fëmijëve. Ne duam njëri tjetrin, ne kemi vendosur që ti qëndrojmë pranë njëri tjetrit. Po, ju mund të qëndroni pranë njëri tjetrit, po zonja me fëmijët mund të jetojë në qytet ti çkosh ata kohë, sa edhe fëmijët të njohin edhe ju të njihni. Po, shkojnë në qytet, po prezenca ime nuk mund të jetë qytet për shkak të që unë ndarkë të kthem në mbrëmje të rrim me bashkëshortën e me gruan në shtëpi. Për arsye nuk e di, s'ma dhan asnjë lloj shpjegimi. Gruaja, un kam marr informacion që ka firmosur që të shkojë karrë. Ka firmosur që kanë bërë presion, ne kemi makinën ti marrin fëmijët, shojmë ne ti morë me forcë. Ju vazhdoni përdorni rrjetet sociale të dy? Unë i përdor raste që kur kam marrë gruaja nuk i kam mashu shumë vëmendje TikTok-ut, ja thotë edhe gruaja vet. Thjesht kam hedhur disa foto me gruan edhe me fëmijët për arsye për qejf të familjes që kishin dëshirë fëmijëve dhe gruas. A ka ndikuar tek punonjësit marrëdhënia jote me Adretin? Ata thanë ai nuk është i duhur për ty. Ai nuk më ka asmë nuk më ka dhënë as mua, as fëmijët. Punonjësit çfarë të thanë? Çka kishte bërë të keqe? Të keqe është mos i fëmijët me këtë. Po pse? Nuk e di, nuk më kanë dhënë arsyen e tyre për çfarë. Më thënë mua ti duhet të jetosh në qytet. Dy arsye ke. O fëmijët o me Adratiku. A mendon se ke të sigurt vajzën me Adratiku? Ai nuk është njëri i keq të bëj fëmijët. Po nga e njeh ti? Unë nga e njeh, duket të robi një jetë. Sa vjeç je ti? 43. Po Adratiku? 35, 8 vjet më madhe për mene. Mosha numri mosës është numër këpuce. Nëse punonjësit sociale do vinë dhe t'ju thonë që fëmijët nuk do jetojnë këtu, cili do jetë vendimi juaj përfundimtar? Do ndiqni fëmijët apo do qëndroni këtu? Unë nuk largohem nga fshati, edhe nga Adratiku, edhe pa fëmijë pa këte nuk rrinin dot. Ja në mësuar, që kërë erdhë me datë 24 gusht që unë... 24 gusht, data sot 5 shtator ka 10 ditë. 10 ditë. Pra për 10 ditë nuk e lëndot. Fëmijët nuk duan të largohen nga ky. Kam parë në profilin tuaj në TikTok shumë video me vajzën. Që këndoni, që t'i kërcen, që... A mendon se duhet ta ekspozosh fëmijën tënë në këtë formë? Njeri, kur erdha nga Kosova, se punoja në Kosovë. Romeo nga Stani dhe Julieta nga Bilishti deklarojnë se po na vi kërka shteti dhe po na i merr kërka fëmijët. Po, do bëhen ka dalë një vendim nga shërbimi social, pra që ky është i paaftë për të rritur fëmijët, por bravo, nuk ekzekutohet. Bravo, tani këtë vendim ta shikojmë çik se kemi vajtur tek shërbimi social për ta lëçitur këtë situatë, ta shikojmë pak se si na ç'na thon te shërbimi social. Po, është komunikuar ditën e mërkurë me të jamën dhe kemi rangë dakord që fëmijët do vinë tjetojnë me të jamën e tyre në një shtëpi me banesë në qytetin e Ballqit. Po, njërështu fëmijë do regjistrohen në shkollë dhe të vazhdojnë shkollën. Po, a ka një arsye që po hiqen nga këtu? Ana jonë dhe nga ana e bledhe së GTN-së që ne kemi zhvilluar ditën e premte, se kanë qenë prezent të dy edhe zotria dhe zonja, është vlerësuar situata si e rrezikshme për fëmijët të bashkëjetojnë me një person i cili nuk njën nga anë e tyre. Dhe kemi janë dakord që fëmijët dhe jama të vinë tjetojnë qëtën e bashkët, Lindita të vazhdoj njojnë me Adriatikun, ku fëmijët jetojnë në banesë, sepse dhe kushte në cilën ata jetojnë, tani ati, ja nuk e di ju këni qënë po, të banesë. Po jam këtu, jam aktualisht këtu. Aktualisht jemi duke gjetur në procesin e gjetjes një shtëpi me banesë qytetin e Ballqit, dhe momenti që do gjetë banesa, do normalisht fëmijët dhe zonja do largohen. Po për zotrin, përse mendua të rrezikshëm nëse dikush nuk e pa që është i rrezikshëm, pra si arritëm në këtë përfundim? Dhe nga vlerësimi që është bërë dhe historiku që ka pasur zotria, ka rreziqet e veta që fëmijët, tre fëmijë minorën të jetojnë me të. Ka dhunuar, ka përdhunuar, çka ka ndodhur? Tani unë s'mund të flas tëra gjatë, është një situatë shumë e... Po, ajo që nuk kuptoj është nëse ky individ ka këtë profil, përse fëmijët vazhdojnë të jenë këtu?
Sepse nëse ky individ është i rrezikshëm, është i rrezikshëm çdo moment. Pra kush siguron që derisa të vini ti merrni ju, fëmijët nuk janë në rrezik? Kush siguron? Ja, ta e kuptoj dhe unë, po dhe ne po mundohim tani sa është një situatë që neve është kere parë që kemi një situatë të tjë dhe po mundohim që ta akomodojmë zonjën. Ja, dhe fëmijët po vëmë për shkollë 4. Të 4 po i përcjellim në shkollën e Lapunecit. Interesojnë për ata 3 fëmijët që jetonin me atë zotrin dhe me të jëmën në Lapulec. A shkuan në Balç apo në fshat në shkollë? Jo, kam shkuar në shkollën në fshat në Lapulec. Po si u lejuan atje? A kishit marrë vendim që s'mund të jetonin me një person të rrezikshëm? Vendimi është marrë nga në GTN-s. Iri në procesin e gjithës në një shpive pra ta fëmijë, me zonjë ka registruar ta fëmijë në fshatin Lofkand. Po ju kur keni një vendim të tillë, a e referoni edhe në komisariat apo në prokurori, apo kur keni të dhëna të tilla, apo e lini merrni një vendim, thoni është i rrezikshëm dhe pastaj fëmijët mund të vazhdojnë të rrinë me të? Shiko tani. Deri tani është kjo është një çështje delikate dhe për pjesën tjetër për fëmijët të përgjigja pa mbajtur shkolle. Janë. Pra, po edhe 3 fëmijë të rrinë një njëri të rrezikshëm në mal dhe vetëm ta shkruani në letër dhe kjo nuk është një bisedë që mund të lihet pa u zgjidhur një muaj. Të lutem shumë kërkesën ose emailin zyrtarisht dhe do të marrësh një përgjigje nga ana jonë. Nuk mund të flasim më për këtë çështje. Grupi ndërsektorial vendosi që 3 fëmijët e nëna të shkojnë në qytet dhe të largohen nga bashkëtuesi i ëmës, që sipas tyre është i rrezikshëm për ta. Por kjo gjë mbeti vetëm në letër pasi fëmijët ende jetojnë dhe mësojnë në fshat. Mamaja ka filluar jetën nga fillimi, qafshi halli mamas tipa. Ore, mamas mund t'i pëlqej numri i këmbës. Jeti është një gjeloz, ti jeti është një gjeloz. Mamas mund t'i pëlqej numri i këmbës atij djalit. Por fëmijët s'kan faj këtu. Fëmijët nuk mund të jetojnë ato kushte dhe nuk mund të jetojnë me njëri që sipas shërbimit është i papërshtatshëm për të. Këtë thotë shërbimi se edhe fëmijët nuk kanë kohë, ëh? Edhe fëmijët në rregull jemi thonë. I dashur shërbim social. Në momentin që ti nxjerr një shkresë ku ky person apo një raport që ky person është i pamundur apo i papërshtatshëm për të rritur fëmijë, merrja fëmijët. Shko raporto në prokurori, në polici, t'ia merrni fëmijët. Pra nëse gjeni, nuk rrit dot fëmijët vet. Pra ti gjem, nëse s'rrit dot fëmijët. Do hap TikTok pastaj nat pik që t'ia drejtim vetes. Uli un, kshu pa burr nuk rrish atish. Atëherë, dëgjoj. Para se, okay. U kuptuam se kam pak punë. U kuptuam. Shërbimi social, u kuptuam. Vazhdoni tash, tani ti. O do havesh TikTok. Çfarë foto duhet postoj? Po s'është me foto aty, është me video. Jo, mos hidh foto ti. Do mdublosh ti. Do hedhësh foto me mua. Do kalem publicitet. Që ngelem beqa. Ah, ne vana mi. Ah, mi gje, apo vjen për çik sallam ti Xhemi? Me këtë dom qerasësh për ditën. A do vish për çik sallam, ha? Apo vjen tha, rregullisht po. Si, me i salam do e kalosh ditin njën ty? Po, me një më të shqit, qëke është ka shkot? Me një më. Ma të që në gjëtën. Qo, se është salam. Bajza, jeni gati? Bajza, qika, ne po shkojmë për salam. Hajde, ka e kalosh i bidu. E ceni dhe ju presi. Kur do? Më falë, ta një. Si kam kuptuar kur, pse unë një të dhe dalë këtë në ty? Në të marrës një. E do si kam kuptuar pse të marrë me vete këtë. Në të kam kuptuar s'le. Besojnë salam.